Shikoni, në statistikat e dala, të paktën edhe nga analizat që janë bërë me shifra dhe grafik për katës, në 9 vite paga mesatare u rrit me 45%. Atëre, si mundet të pretendohet të rritet me 54% për 2 vite? Ashtë e mundur? Varet nga modeli qeverisës, mund të rritet në mënyrë skocuar, thjesht për përfitime elektorale, se sa po të mbarojnë zgjedhjet vendore, do fillojnë efekt e zgjedhjeve parlamentare, por ajo që do të mbetet përfundimisht është që nuk do të ketë rritje reale të ardhurave dhe pensioneve, dhe vendi mund të shkojë në një krizë për shkak të problematikës që mund të vinë me biznesin i cili e ka të vështirë të mbijetojë me rritje të imponuara të pagave, nëse nuk do të modernizohet, që të ketë produktivitet më të lartë. Këtu më qëndroni, do ketë një rënje të forcës punëtore? Pa tjetër, ajo zinxhiri krizës kështu krijohet. Dhe ajo shfaqet më vonë. Problemi është që zgjedhjet lokale mbarojnë, rama duket si njeriu më bujar, në anën tjetër njerëzit do të bëjnë akoma më të varfër nëse rritjet e pagave dhe pensione janë jashtë logjikës ekonomike. Ekonomia ka rregullat e saj të strikte, mos respektimi i tyre prodhon kriza sociale, prodhon kriza politike.